والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Lasin për akiden. Akidja duhet me besua në Allahun subhanahu wa ta'ala, edhe në sifatet e Allahut, edhe në emrat e Allahut, ashtu që ka ardhur në Kur'an edhe në sunnetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çështja e shpjegimeve më vonë çka kanë ardhur, edhe kjo ka qenë akidja e selefus salih, gjeneratave të para të cilët kanë ardhur mbas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, domethënë gjenerata kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe shokët e tina, edhe tabi'inëve, edhe atëdej tabi'inët dhe ndjekësve të tabi'inëve, domethënë të tre gjenerata për cilët ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunhum, thumma alladhina yalunhum. Njerëzit më të mirë janë shekulli jam, pastaj ato që janë vinë pas meje, edhe ato që vinë pas atyre, domethënë tre shekujt e parë, tre gjeneratat e parë. Ato janë gjenerata më e mirë, e të cilët e kanë kuptuar Islamin në Kur'an edhe në Sunet, ashtu siç ka zbritur. Edhe i ka libruar. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se musliman do ndahen 73 grupe, edhe ka shpjeguar për krishterët se janë ndahen 72, edhe për jehudët 71, edhe ka thënë për umetin të 73, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më në fund kur e kanë rejtën për rrugën e drejtë, edhe ka thënë unë e kujdoj të gjona vetën e juve. Kur'anin edhe sunnetin ju nuk dini për rrugës drejt deri sa të kapni në të. Edhe kanë vetë në rast tjetër ka thonë ma ana alayhi wa ashabi. Dhe rruga e shpëtuar është në çka jemi na, çka jam unë edhe shokët e mi. Dhe me thonë, me kuptu Islamin, ashtu që e kanë kuptu shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çështja e akidës, Allahu nuk ndryshon. Nuk ndryshon. Ashtu që ka përshkruajt Allahu subhanahu wa taala vetën e vet, çashtu ka mbet edhe Allahu nuk ndryshon. Nuk do të dikush me thonë se që kanë besu sahabët, tashti me shkencën tonë, na shka për studier, nuk për na dalin të vërteta. Jo, gjitha këtë gjona, logjika i pranon. Mirë po, logjika vetë, mi mëri, nuk ka mundësi. Mirë po, me nëjë spjegu dikush, Allah s'me me nëjë spjegu në i veçatët, këtë këtë gjona në kishë për pranus logjika. Mirë po, vetë na me mëri me logjik, nuk kena mundësi. Nuk mund me mëri truni njerit. Logjika e njerit, se në ka thonë Allah s'me posedon. Pra, ajo nuk ndryshon. Çka ka thonë Allah për veten e vet? Ka thonë Allah për veten se është një. Se si Allah është i vetëm. Ajo më nuk ndryshon. S'munët ma disa vjetëve me shkencë me thonë dikush janë bot dy zota. Ka thonë Allah subhanahu wa taala se ai ka dysi, e ka përshkruar vetën dysi. S'ka dikush më me thonë jo Allah i s'kish mosi. Me kanë në shek para 14 shekuj me dysi, në fund më sa i çtash te shekull në 20 me thonë sot i s'kish dysi. Jo se disa shekuj më vonë. Allah për vetën e vetë ka thënë bel yedahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Po dy durët e Allahut janë të hapura, jep çdo donaj. Domethënë ka përshkruaj vetën dy durët. Pra Allah s'mundet me thonë dikush më vonë mas një 4 shekuj më mas 3 gjeneratave të para me thonë jo Allah s'kishte durë. Pra Allah s'fane i ka, yani gjuhën arabe, ndonjëherë fjala dorë kur përmendën sikur të na, kur thojnë atë që kjo punë është në dorën time. E kena për shëllim që në kompetencat tona jo në dorë, si ka disa punë që janë në dorë, po si thuhet që kjo punë është në dorën time, ka për shëllim kësa e thohet alegori me gjaz në gjuhën arabe. Mi po Kur'ani gjuha arabe në fillim kur të folë me na është ndarë gjuha haqiqa edhe me gjaz. Dhe me tha alegori edhe çka është tjetër. Kur në qëtash kur po flasën me juve, apo flasë me alegori apo po foli me haqiqa, me ata çka po du me thonë. Jo, në haqiqa foli me juve, për më marrë vesh. S'mundën që ta gjithë dersën që ka për jamoj juve, po du mi mësu dhe shka me alegori. Nuk mundet. Për shak se në origjinë gjua është haqiqa. E qysh mundet Allah subhanahu wa taala ketëve shokëve vetë musliman me ju fol me alegori, ashtu dosh mi ja spjegu dinin e vetë Allah subhanahu wa taala që e pranon, i vetë në dini pranon, e në fond mi ju fol ati me alegori, e mi ja pështjell trunin ative mos me mujt me kuptu fejnë. Jo, Allah s'e ka zbrit këtë din qartas, edhe ja ka bo sa ma thjesht njerëzve me kuptue, edhe don për e neve me kuptu qashtu qysh e ka zbritaj. Edhe qysh ne i ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ka mësu shokëve vetë. Në me thonë, ato cilët thonë, ose zbrite Allah së farën qilën e tokë, si ka thonë, e me thonë dikush që tokë është rrëmbullak të këtu është natë, do me thonë hadithin e keni t'johë, që pejgamberi ka thonë pjesën e fundit natës, Allah subhanahu wa taala zbrit në qilën e tokës, dhe thotë a ka dikush ka lutet, ti u përgjigjëm, a ka dikush i cili kërkon falë ta fali. Në me thonë, Allahu subhanahu wa taala ka thonë zbrit, Allahu zbrit, nuk ka thonë disa ka thonë ja zbrit me leku. Jo zbrit mëshira Allah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ditë me thonë mëshira Allah. Ka ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me thonë
zbrit me leku. Kupton? Mi po s'ka thonë zbrit Allah subhanahu edhe zbrit Allah subhanahu, kjo është besimi ehli sunnetit. Nuk kena më tash me thonë dikush jo këtu ku është natë, diku është ditë, atë që zbrit Allah subhanahu natën e di. Allah subhanahu ka mundsi, wallahu ala kulli shay'in qadir. Allahu ka mundsi për të gjë. Lejse kemi të lihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ati nuk i përgjan kërkosh, edhe ai dëgjon çdo gjë, edhe shef dëgjon. Në më thonë Allah subhanahu njëjtën kohë zbrit në qiellin e tokës edhe të njëjtën kohë është mbiarsh. Kjo është shëndrimi e ehli sunnetit. Njëjtën kohë zbrit në qiellin e tokës edhe kur thënë ku është Allah është mbiarsh edhe në qiellin e tokës ka zbrit në atë kohë. Kjo është shëndrimi e ehli sunnetit. Nuk do me thonë se Allah zbrit në qiellin e tokës e mandej ai nuk është në mbiarsh në çat kohë. Jo, ai është mbiarsh në çat kohë. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allahu ka mundsi për çdo gjë. Leysa kemithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allahu duke për gjë kurrë edhe ai shef çdo gjë edhe ndëgjon çdo gjë. Allah subhanahu wa taala për sosmëria Allah subhanahu wa taala edhe na nuk e përgjojmë me krijesat e tona. Kur thot dikush si mundet me kanë edhe natë edhe poshtë, ka mundsi se Allah subhanahu wallahu ala kulli shay'in qadir. Çka është përgjigja jo, nuk kena nevojë na mi filozofu atina. Kush do me kuptu këtë din që ç'është është me kuptue se Allah ka mundsi. A ke besuar në Allah subhanahu wa taala? Po. A beson se Allah ka fuqi për çdo gjë? Po. A beson se Allah nuk është ku krijesat e tij? Po. E çish po thua e qysh po ta marrë mos me besu se Allah ka mundësi me kanë bjarsh edhe të njëjtën kohë me zbrit qiellin e tokës e mi thonë robë vetë ka dikush kam lutë tonë ta palet. Çka kemi deli për ta që Allah zbrit? Kemi deli sikur të kish dash pejgamberi sikur ta kish pas për qëllim me leku. Ne kemi çfarë shumë hadithin që ka thënë pejgamberi kur Allah subhanahu wa taala adan li rabb al-bayt. Kur adan li rabb al-bayt i thirr Xhibrilin alayhis. E thirr Xhibrilin. Edhe thot unë e du filanin tokë. Duja edhe ti. Edhe thirri banorët e qiellës edhe e tjerë banorët e qiellës. Thot unë Allah subhanahu ka dalë shfilanin. Dune edhe jo. E dojnë edhe banorët e qiellës. Madje i thirr banorët e tokës. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çka kish munguar këtë hadith me thonën që Allah subhanahu wa taala i thot melekut sukun këtë hadith. Edhe në hadithin tjetër me pason Allahu i thot melekut zbret qiellin e tokës, edhe tu i banorëve të tokës, a ka dikush që ju lutet Allahu ja fal. Ja, e dyta, kur thot melekun këtë hadith, kur thot melekut se në po ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot Allah subhanahu wa taala ka dhënë filanin dune edhe ju, i thot banorëve të tokës. Allah subhanahu wa taala nuk po i thot melekut nuk po thot mbi vetë atë. Ona po e dune edhe jo. Thot Allahu po e don, e kam dashur ona, e kam dashur banorët e qiellës dune edhe jo. E kur thot në hadithit, teksti hadithit, a ka dikush që kërkon falje ta fali, kush i fal gjunahet? Meleku? Si fal meleku. I fal Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu e ka drejt me dhanën, a ka dikush që kërkon falje, unë ja fali. Pra Allahu është ai cili zbrit edhe thot këtë fjalë. Pra kjo është ndrimi i ahli sunnetit. Edhe Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama kur na vet neve, çka keni ju çishim keni besu, thënë Allahumma çish e ke zbrit, çashtu na kena besu, çish ka zbrit, çashtu çish e kanë pranuar edhe gjeneratat e para. Ska ardh dikush për gjeneratave të para për shokëve të pejgamberit. As nuk e kemi ni pejgamberin sa se kemi jetuar kon atina, as nuk na ka përcjell diçka për gjeneratave të para, se ka thonë dikush se Allah nuk i ka këtë cilësi vetë cilat nuk e përshkruan veten, me të cilat e përshkruan veten, me thonë se Allah nuk ka do. Këto të cilët e kanë botawil gjuna arabe, do të thonë inhiraf, më largu nga kuptimi i ajetet, e janë largu nga kuptimet e ajeteve, kanë rarë në një pozitë shumë të keqe. Në një pozitë shumë të keqe. E gjikojmë me këtë çështje për shkak se është shumë çështje interesante, disa njerëz i shohin shumë pak pse çka e që po bisedoni shumë rreth kësaj çështje të akides, kur është çështje shumë e thjeshtë, ata janë musliman, na jena musliman, ata janë musliman, për shkak se kanë gabu, kanë bë shpjegimin e ajetit në atë mënyrë që s'munët pra e kanë gabu, e s'po mujna mi u thonë kafira, qështone, kanë e ti është e thojna, s'po mujna mi u thonë kafira për shkak se keni gabu prej gjehlit juve që ka e keni, ka i bo i qëtihar dikos për djetarë ka gabu, e ju nuk keni të e di këtë qështja, pra gabimi juve do të mu këthije në të shka është e vërtet, e masi që keni bo duke ndjek dikan, s'po guzena mi u thonë që keni bo fuf. Qysht? Kur bo shpjegimi a jetë, për shemë tash, në disa raste Allah subhanahu wa taala ka thonë në dorë e ka qëllimin për shemë fuqi. Se kanë bërë dikon disa ajete selefus salih, gjeneratat e para, kur ti marrin këto argumentet, këtu sahabët, për shembull ndonjë sahabe, ka thonë Allah subhanahu do e ki ka thonë se sa çështë fuqi,
s'po I thot dorën që këtë rast. Tojna tuj edhe ti që ati ku ka thonë sahabja, më stuj ati ku s'ka thonë sahabja. Tena Ar-Rahmanu ala al-Arshi istawa, mëshiruesi I cili u ngrit mbi arsh, cili e bani ta'wil, cili e ndryshoi kuptimin e ajetit të Allahut që mbizitron arshin. Cili prej asnjëri atë pse po e kalon kufinin. Sahabët kanë qenë më të ditur për ne, pejgamberi ka bërë dua për Ibn Abbasin ka thënë Allahumma allimhu ilm at-ta'wil, o Zot mësoj atina diturin e ta'wilit. Ta'wil të gjeneratat e para ka qëllimin tefsir, mësoj tefsirin Ibn Abbasit. Mirë po të gjeneratat e funit ta'wil e kanë marrë me dhon kuptimin e kundërt të ajetit, një kuptim të këtë tjetër të ajetit cili I ka zbritën për Allahu subhanahu wa taala. Domethënë fjala ta'wil ndryshon të parta dhe të mbrëmje. Fjala ta'wil në origjinë është tefsir. Allah pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë dua Allahu subhanahu wa taala më mësu Ibn Abbasit atana komentimin e Kuranit. E ja hap mi librat për shembull tefsirat Ibn Abbasit shohim Ar-Rahmanu ala al-Arshi istawa. A ka dikon që ka thonë nuk ngritet Allahu, po ka thonë se Allahu mbizotron arshin e ka këtë kuptim. Mbasi që Allahu s'ma ja ka mësua atina këta dhe ka qenë njohur tek sahabët për komentim. Nuk e ka, ata na zguxojnë mi kalu kufit, ata janë njerëzit më të ditur për këtë din, ka jetuar me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ka luftuar për këtë din, kanë dhënë për këtë din, e kanë përcjell këtë din për të feja mirët për atyra. Për ata, për mos me dal për rrugën drejt, është e jonja me ndjek ata. Edhe to me kështu që tash po duam të shpjegoj çështë çfarë gabime kanë bërë ata. Ka thonë na po I bojna shpjegimin që tonë se në disa ajete këtu nuk ka qëllimin dorë. Kur ti marrë në që këta jetë e ka këtë përmin Allah së më dorën, a ka qëllimin dorë, ja ka fuqin. Qëta, në fund ju delsin ketë Kur'anin ku Allah subhanahu wa ta'ala ka përmin fjallën dorë, e ka fuqi. Në fund e vesmi. A ka pra Allah subhanahu wa ta'ala dorë, atëherë kam në thonë jo. Si kur të ishe për shembull me dënja ajet, jo, që këtë ajet, Allah subhanahu wa ta'ala ka qëllimin dorë, e ka fuqi. Mirë pa Allah ka dorë. Do të ishte kjo shpjegim. Ka thonë Ibn Abbasin në jetën e surës Dariyat, "Was-samaa banaynaha bi-aydin wa inna lamusi'un." Nëse kam gabuar ajet. Edhe na e kemi kriju qiellin me dorën tonë. Kështu është në Kur'an. Ibn Abbas ka thonë me fuqi. Kemi kriju qiellin me fuqi. Mirë po, nuk do të thonë që Allah ka dorë. Nuk ka pas qëllimin Ibn Abbas. Këto ne ka pas qëllimin fjala fuqi, kur të na kur flasim ndonjëherë. Tham unë që kjo është në dorën time, a kam qëllimin që janë në dorën time apo në kompetencat e mia? Jo, në dorën time, se në dorë kam kap. Mi po ndonjëherë tham që kjo punë është në dorën time, se kam për qëllim në dorë, po në kompetencat e mia. Unë punoj që du në sillnam që këtë punë. Ama në disa raste e kam dorë. E kështu pra në disa raste kur ka pas Allah subhanahu wa taala qëllimin fuqi, e morna prej parëve. E dina që e ka pas për fuqi. A mu ka pas qëllimin për dorë, prapë e morna prej parëve, sa të s'ka thonë fuqi edhe bejtë që qashtu. Bejtë që rëmë. E s'ka u bo me këto? S'ka u bo me këto? Ta në ta'wil. Ka ta'til e ta'wil. Që ta shti me bo, do me thonë, edhe na ndonjëherë bojmë ta'wil nëse kanë bo generatat e para. Edhe na bojmë ta'wil. Këtojnë në disa jetë, për shembull nuk e ka Allah subhanahu wa taala qëllimin dorë, s'to ka fuqi, sikur ka thonë Ibn Abbasi. Ha, disa po, ku kanë thonë ato të parë? Jana, me drinë tonë. Ku kanë thonë ato të parë? Një po, ka një tjetër ta'til. Këto kanë fillun ta'wil e kanë rënë ta'til. Kanë fillun ta'wil, duke shpjeguar jetën të kuptimin, thonë kanë rënë ta'til e kanë mohu cilësinë Allah. Pse? Kanë bën disa në jetët të uilin, kanë thonë se ka për kuptim, që këta jetë se ka për kuptim Allah subhanahu dorën, e ka për qëllim fuqien. E në që këta jetë, këtë ju ka dorë fuqin, fond, a ka Allah subhanahu wa ta'ala do, s'ka heq. Dhe me thënja kanë mohu krejt cilësinë Allah subhanahu wa ta'ala. Jo vetëm që e kanë ndryshuar disa vejnë kuptimin. Kanë thonë s'ka për e kanë mohu krejt. Shumë mirë. E që ta shtë shumë me këtë qështën tjetër, Ar-Rahmanu ala al-Arshi istawa. Allah subhanahu wa ta'ala është ngritë mbi arsh. Është mbi arsh, tojnë, pa vend. لأن المكان شيء وجودي وكان الله ولم يكن شيئا. Përshkak se vendi, domethënë Allah është mbi arsh pa vend. Është mbi arsh pa vend. Zguzona mi përshkruajt Allahu subhanahu wa ta'ala vend. Përshkak se vendi është gjë e krijuar, ka qenë Allahu para se me kon vendi. Ka qenë Allahu para se me kon vendi. Domethënë Allah s'ka vend, është ashtu që shokon. Para se me kriju vendin, Allah subhanahu është mbi arsh pa vend. Shumë mirë sharia. Tojna ku është Allah subhanahu wa ta'ala? Është mbi arsh? Tojna, Allah është prezent pa vend. Allah është prezent pa vend. Tajib. Atër është mbi arsh? Jo. Është në qiella? Jo. Është mbi juve? Jo. Është
nanën e djathtë juve, jo, nanën e majtë juve, jo, përpuni juve, jo, përpara juve, jo, mas juve, jo. Për shkak se tek ato, kur tu ish mbjashk vend, mendën aty është vend, jo, kjo s'është vend. Allah është mbjashk pa vend, na nuk dimi. Çu ka zgjina, Allah e ka përshkruajt veten, është mbjashk. E këtë s'është duke u mundu, mi largu këtë cilësi Allah se po I përshkruajnë në vend, çka kanë bën. Allah s'është mbjashk, Allah s'është mbi qiell, Allah s'është në dunjë, s'është për neve, s'është në neve, s'është djathtë, s'është majt, s'është mas para neve, s'është mas neve, s'është në dunjë, s'është jashtë dunjës. Çka bën? Çka po ti bëj mia? Në vetën në gjuhën arabe ai thotë. Në vetën një njeri I cili e njeh gjuhën arabe mas mirë ti. Një njeri e njeh letërsinë e gjuhës arabe shumë mirë. I thojnë atina na I përshkruaj një send që nuk ekziston. Një send që nuk ekziston. Çka ka më thonë ai? Një send që nuk është as para, as mrapa, as përmi, as për jashtë, as në gjatë, as në majtë, as në dunja, as jashtë dunjas, as përmi qilna, as në qilna, që kjo është një send që nuk ekziston. A kana kufër apo? Që ka kufër? Mi po kanë po kufër, që ka tani bruti bje këni po kufër, së të I gëzojmë I thonë kafira. Po, për shkak që sojnë të uilit janë mundu me gjithë sahabën e kanë gabua. Janë mundu me gjithë drejten e kanë gabua. Keqështë. E kur thojnë për neve se ju për I përshkruni Allahut subhanahu wa ta'ala për përshkruni, për bani Allahun të njëjtë me krijesat, kur thoni Allahu dorë, atër njerëzit njëherë kanë me menua se kur dora jonë. Ja, Allah subhanahu wa ta'ala ka dorë ashtu qishi ta kanë atina lejse ke një klishej dora ati nuk është kur dora jonë. Asë kur krijesat jetë. Nuk I përngjat ati kërkujna. Ati nuk I përngjat kërkosh asaj kërkujna. Nuk I përngjat. قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Kjo është pra akide e muslimanit, si besimi I muslimanit. Na kërthojna për hajvanatin na kanë durët. Kanë durë hajvanati edhe kanë kamba mos I kanë si tonat. Kur krijesa Allah subhanahu wa taala njëon prej hajvanatit si ka durë su tonat, edhe kërthojna kamba e hajvanit, pe dina që sa super kamba jon e çish po guzojna me thonë se Allah ka dorë, e masani po thojna atëherë njerëzit e kuptojnë që është njëjtë. Jo, kur ka mundësi hajvanati kanë edhe njerëzit kanë durë edhe edhe ndryshojnë asa hajvanati me hajvanatin ndryshojnë mes vete edhe tu dipart kanë kamba edhe durë edhe ndryshojnë mes vete e çish mundet krijuesi me krijesën edhe ai ka durë çish e ka përshkruajt veten mirë po nuk janë suportona. Gabimi I ditë ka tash apo gabimi I ditë që kanë rënë. Se janë kufër nëse thonë se Allah subhanahu wa taala ka dorë suportona kufër. Po nuk ka bëu as kufër se kena përgjasu Allah ka thonë lejse kemi të ishin wa samiul basir. Ata neve disa ne përshkruajnë se akidet që ka ehli sunnet që ka përkondron ata kanë bërë të shbih për zasim Allah subhanahu njërin edhe Allah subhanahu wa taala. Këtëna ato kanë ra, ato që kanë menu, kanë lexuar jetën mas pari. Allah subhanahu wa taala kujt ka përshkruajt për vjetin dorë. Dorë e kanë menu dorën sukurt njerit. Opa, kanë rënë të shbih për zasim. Smunët. Kështu. Pse? E kanë menu dorën sukurt njerit. Çka kanë bën? Kanë bërë ta'wil, në fund kanë rënë ta'til. Ose e kanë mohuar cilësinë Allahut, kanë rënë edhe më këtu mundu. Me ik mas pari kanë bërë të shbih. Për ngjasim me njerin, ka thonë smunët. Ato po na I përshkruajnë neve, a faktikisht ato vetëm mas pari kanë rënë. E kur e kanë pasur smunët kështu, janë mundu me gjithë një rrugë më drejt, e kanë mohuar cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Kanë rënë edhe më keq. Shalla ka thënë Ibn al-Qayyim al-Jawziyya al-mujassimu ya'budu sanama. Ai I cili përshkruan Allahut subhanahu e përgjithson me njerin për shembull, trup I përshkruan Allahut subhanahu wa taala, ai e ban ibadet putin. Për ka përshkruar trup Allahut, I ban ibadetu. Wal mu'attilu ya'budu adama. Ama ai që I mohon cilësitë Allahut, ai ban ibadet ata që ekziston, sikur që kanë përpara. Ai ban ibadet ata që ekziston. Për shkak Ibn Taymija kur ka folën në Sham me sufit, me dervishën të çështje, e kanë gjikuar tek halifa edhe thonë edhe ka shkuar atje edhe kanë thonë halifës janë këtije ky po thotë se Allah është mbiash ky po thotë se Allah ka dorë ky po thotë se Allah ka si ky po thotë kështu çka ka përshkruajtur Allah subhanahu wa taala veten Kur'an ka thonë Ibn Taymija po më lejoni mua me fol ka thonë Ibn Taymija atina paramedikut të vejt është Allah subhanahu wa taala mbiash ka thonë jo ka thonë është Allah subhanahu mbijuë ka thonë jo ka thonë anë në juve, jo, anë gjatën e juve, jo, anë majtën e juve, jo, mbas shpinës juve, jo, para shpinës juve, jo, dhe ka shkujti Ibn Taymija. Ama krijetari me që khalifa,
ka thonë haula qawmun ada'u rabbahum, këto kanë një popull dhe pas kanë humbur Zotin e vet. Po e din Zotin e vet po janë, po kthehen me lut Zotin e vet, nuk po e din se po. Merrni thjesht është interesant, merrni një fëmijë kudo, isha një herë në rrugë po hecën me një njeri xahel sa dush, që do të fal namaz. Ishte zonë me një njeri diçka, zonë me një njeri me diçka, edhe i kishte thonë hamar, i kishte pasur rrugë feje në Gjermani. Ke po i thash atina njerëzit nuk e dinë çka ke bëu, e mo e din ai çka janë akt. Ta njerëzit nuk e dinë se çka ke bëu ti që ke ndrru feje në Gjermani. Edhe për shkak të punës, e mo tha i thash atina e din ai çka është akt. Ke njeri as dibitos, di kur jam hiç për fe. E tha që ke fjalë, tha e din ai çka është akt. Kjo është për fitratullahi التي فطر الناس عليها. Natyra Allah s.a. që i ka kriju njerëzit. Me lani njeri shkretin një fëmijë të vogël, kish më këthi edhe ish rrit në kretin vetë. Pa njerëzit, pa kërgjën, kish me besu në Zot vetëm, edhe kish me këthi du nalë, kish me du të Allah. Edhe i pason ati, ka është Allah s.a. kish me thonën Allah është. Kjo për nësëdia, për shkak se pejgamberi s.a.s. ka Muawiya ibn al-Hakam, hadith është i gjallë, Sahih Muslim hadithi, për ka vetë, i ka ndodhë diçka me namazin, ka gabu namaz, në fund ka dash me mësua diçka për fejma tejpa, ka thonë ja Rasulullah. Unë thot e kam pas një robresh mbi karujzant. Një ditë ka harrua jo, e ka rarë u kënë vend. Edhe unë njëri, sikur tjetë, u idhnova, edhe i arash shukja ka sala. Tash se qyshi ke lanë, dhe mësur. Ati kua, ata qëj ja Rasulullah. Ta bajt që këtë mirë ta qëj marë për e robresh. Ta për nga mësëm e tivi ha. Dera ta të. E vejti për nga bejt ose ka ejnë Allah. Mështë Allah s.a. ta i sema. Në qirna, dhe më rëmbi qirna. Dhe më rëmbi arsh. Ka men ana të kusha mënë ta anta Rasulullah. Tije i dërguar i Allah s.a. Ta atiqha inneha muslima. Shëje se janë muslimane. Kjo pra o konë akide, pre kajta e robresha, sa pasë rasta e t'i rujt dhënd me shku me prezentu në gjamia. Me ngull dërësër, e pejgamberi s.a.s. Edhe pejgamberi nuk ka njeh atë persone, kur, se ka pa, po të dërë sa vetë. Ka pysë, qka po përgjigjet, pre kajta e mor këtë akide kjo robresha. Ka marë pre kujt, shokët pejgamberi s.a.s. Pre atyve ka marë këtë akide, pra kjo konë akide e salafus salih. Do me thonë, shkurt, نمروها كما جاءت تلسيت الله سبحانه وتعالى إتوينا تشتت شكنا شكنا ما نقول في الذات نقول في الصفات شكور دي قاعدة ني ديفينيسيون شكور كوش يوفيت براقيدة ستفرع عقيدة كيني شكور تمت توينا نتلسيت الله تذا نمرة الله شكا توينا نتنين الله سبحانه وتعالى شكا توينا نتنين الله سبحانه وتعالى توينا نتلسيت الله سبحانه وتعالى Allah ekziston. Atojna, edhe njeri ekziston. A pas ka përgjithësim me njerin? S'ka, për shkak se njeri e ka jetën e shkurt, Allahu është hayyun qayyum. Është Allahu përgjithmonë, nuk vdes kurrë. Por nuk pas ka përgjithësim. Allah s'ma ka thue, e ka thujt atë në melek kur kanë shkuar te Ibrahimi alayhis salam. Çe ka thujtën atë çone për javap një fëmijë juve alim. I ditur. Allah s'ma është alim, si Allah është alim. E ka përshkruaj që ta alim fëmijën, e ma alim po me kohe din disa gjana, po koshën gjana nuk i din gajben, e din Allah e ka qujt vetën alim edhe ka qujt fëmijën alim. A pas ka përgjasin kur Allah e ka përshkruaj ta pse na s'kina drejt me thonë që Allah e përshkruaj në Allahun me atë që ka përshkruaj vetën, pas ka përgjasin. Në me thonë shkur definicion i shkurt është në akide me thonë se në tojnë në cilësit Allah subhanahu wa ta'ala çka tojna në qëllinë Allahut. Allahu ekziston, edhe njerëzit ekzistojnë, po Allahu është përgjithmonë, nuk vdes kurrë, edhe i pa fillim, edhe pa mbarim, edhe njerëzit janë përtekur me lindje, edhe me vdekje. Tojna Allahu s'ma ka dorë, po jesu kurtonën, kosin, po jesu kurtonën. Kej që ka përshku vetën në Kur'an, edhe pejgamberi sallallahu alaihi. Kjo është pra ajo akida e pastër, edhe kjo është ai grupi i shpëtuar për cilën ka lajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra nuk ka shran, edhe shumë thjesht është mi besu këto, qishe ka përshkujt Allah, edhe para Allahot, del i pasën jomën qiyama, la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim, ditën kur nuk ban dobi as fëmia, as pasuria, vetëm se kush vjen me zemër pastër edhe me punë të mira tek Allah subhanahu wa taala, edhe çështja kryesore është besimi me tanën
çfarë Allah thon. Allah subhanahu wa ta'ala pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me argumentuar në çështje atë nga Abu Huraira pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala zbrit në yawm al-qiyama fotografinë që ne kanë ditë njerëzit. Domethënë cilësitë që ata kanë thënë cilësinë e njofmi. Cilësitë që ati ka përshkruajtaj. Se si pas cilësive të atyre tjerëve s'do të më dalë hiç, atë pa vesh pasin, pa ndëgjim, domethënë pa durë. Domethënë pa të cilësitë që ata ka përshkruajtur Allahu subhanahu wa ta'ala vetëm. Pra Allah subhanahu vjen në të cilësitë që ne të njohim. Allah subhanahu ka cilësi cilat nuk i kanë njerëzit. Allah subhanahu ka emra të cilat i kanë emëruar njerëzit, edhe çka nuk i kanë emëruar, për shkak pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. اللهم إني أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلت على كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو تركت في علم غيبك عندك نسكن ربنا عليه الزاد أن بطرستية مجزاء أيمن تام شيكية بكل اسم هو لك سميت به نفسك أكد شو جزيت المعلمة أو أنزلت على كتابك أو سيكز بريت من القرآن هذا كم يلزمنا ose ja kem mësuar dënjanë prej robëve to e na nuk e di. Do të thonë ka mujt Allah të mësuar dikujt prej krijesave të veta prej pejgamberëve, çka na çert nuk e di. Ndonjë emër çka Allah nuk ne ka kallzu neve. O anzalta ala ahad min allamta ahad min khalqik ose ai kalon në ghaib diturin tënde çka nuk ne ka kallzu neve çka se di kur kush. Do të thonë Allahu ka më tej personate në të cilat janë përshkruar. Më që i ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, na të nonja që i ka përmend أما أشخاص كبرمين النكدينا كما قلنا البسوين تلتيت الله ذنيما ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها هذا الله قائمة السلسيتية ترى الجوتنا معتا الله سبحانه وتعالى سورة الأعراف اشتايتين ترى كيف اشتاي عقيدة مسلمانك ترى شكرت شك شاهدنا الله سبحانه وتعالى أذن سنة pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çish e kanë përshkruajt ata çashtu e besojna edhe nuk ndryshojna kurrë prej asajna Allah ka përshkruajtur për veten edhe veten ashtu edhe na përshkruajnë çashtu e ka përshkruajtur pra as nuk jam mohojna cilësit domethënë te nuk vjen as nuk jam mohojna mu'taqil as nuk e përngjasojnë me krijesat e tij ahli sunneti është i mërtëm wa khairul umuri wusta هذا جاء مامير اشتماسنا بين وكذلك جعلناكم أمة وسطا هذا كشتو أن يمكن يبقى الله في القرآن هذا كشتو يمكن يبقى توفض إماسا لتكون شهداء على الناس فالمكان يو تشبيطا برفوق تتير ويكون الرسول عليكم شهيدا هذا مكان بين بيري تشبيطا فريور ركيش كنت مشت وبدأت وعقات شكوي لا أيوة أكيد هذا سنتار وجزاكم الله خير عليكم السلام قديمة دي كده شو هذه بينديا نفوس نساء زوجان عشان كيف صار قومش يكون يشوف بيكان تيش بيكان تبي الدين ما يتجوز مسلمان البيت عقيدة سليمة Shën se gabimet e tyra mund me shoh disa pyetje tua, është Allah subhanahu alim. Atina se këto është problemi ke tek ato dhe tek na. Për shkak se natë si ju i përbani përgjithësim me njerëzit. Allah sa. E thua është Allahu alim. Po Allah është alim. Po Allah ka thënë atë Ismailin alim. As kana përgjithësim. Ti ti po përgjithësim Allah. Jo po Allah nuk është alim sikurna. Por Allah ka dorë për nuk është sikur ajona. Apo gjan. Aghash Allahu rahma. قالوا كتلسينة رحمة فالله قاتلسين رحمة فالله سبحانه وتعالى هذا التكنير يعني رحمة لما طان رقة القلب لما طان بوتسية زيمرس تشتوة تبر الله رحمة كيانش بوتسية زيمرس أي توة الله بوتسية زيمرس يا الله رحمة يا الله درشان بريتور فرا هذا دورة يون درشان بري الله تشتو بسكتو بمهاني اكتوس بسكتو بيبتاني اكتو بمهاني أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض أبي مهاني دسا آيات القرآن أبي ليبر دسا أبي دساني يا بسمة سكري تيش كنارا بإذن الله سبحانه وتعالى هذا يمتبين دونتا سكيانش روجا دايت سكيانش عقيدة سليمة إشنوش مثل سلم تتقوي مع الله سبحانه وتعالى يوم القيامة شكيني بيتي دشكا كوشكا لكن أكيد قتل إمامه أبو حنيفة الإمام مالك الإمام الشافعي والإمام حنبلي
për arshin, në jetë pa vend. Jo. Allah subhanahu është mbi arsh pa vend. Allah subhanahu, çike, a jam në vend, që thojë të vend, apo? Jam ulën çto, çike vend. Çike vend është i krijuar. Apo? Domethënë çdo gjë është i krijuar. Apo? E para se më kriju vendi, arshi është vend, apo? E po para se më kon arshi Allah ju kon. Apo Allah është mbi arsh pa vend. Para se më kon arshi ju kon Allah subhanahu wa taala. Domethënë thonë Allah është mbi arsh pa vend. Për shkak se المكان شيء وجوده سفيدي أشجع كريومة وكان الله ولم يكن شيئا كان الله كفاسية كفاس كريم كاتين ويندي ويندي سي كريوم جا ري الله كاتين كل سكان ويندي فرطين الله بيعرف بمن الله زبرين شيء من توقف فلا مش ديتن كون بيعرف نفس الشيء بشكرين الله سبحانه وتعالى هذا سلسية ساتنا كان مرجومي أي تنظر الله بالذاتيو أي يشت بدون شيء الله سبحانه وتعالى بشكريو سياسة أيش مدعف ليس فوق أبو شيء كم بتجمع Nuk e dim banin, sa i taktu të kosh. Ka të krestit. Po, vetëm dim se të arshë është mbi qiella. Qas, bishtar ka qi është. Bi gjennatul firdausin, bi ata në qiell gjennetin firdaus është arshi. Allahu është mbi arsh. Ju po thënë se ti Allah është mbi. E morën argument për ajetin. Po marrë me marrë. Këta jetin është të liu mbasi në fond Allah subhanahu wa taala ka në fond ka qëllimin për dëgjimin dhe shiqimin. Domethënë është do vend me shiqim edhe me ndëgjim. Allah është do vend. Po. Kjo është ashaira, këtuna ashairat kanë mohu. Se ka disa kanë thënë Allah është do vend me qenin e tij. Kjo është kufër. Ata nuk e kanë ashaira. Allah ata janë edhe maturit. Ata thonë Allah është prezant. Domethënë Allah ekziston mirë po pa vend. Ata i kanë bo vend. Ata thonë çdo vend. Ku është Allah subhanahu wa taala? Që do të Imam Hamleni. Ka qenë Allahu edhe su konë kur gjonë. Këtë, i tifa, këtë për që ka qenë Allahu, ka qenë kërgosh. Edhe që ka bon, që tash Allahu anë shkrejt në zënë. Kufër, për shak se të dikush ka një Allah në vejtore. Edhe në vejtore janë zënë. Kja është kufër. Kja është Ibn Arabi që ka mojtë. A i ka thonë që Allah jënë në qenë, Allah jënë në magar, Allah jënë në njëri, Allah kja është akide besim i krishtara që leftojnë që Allah ka hinë trupin e Isës. Kja për ata kanë bëku për Ibn Arabi, të të thosë kujdes për kësar. Ose Allah është e mandej kitë qenët, njënën kanë me marë atë. Ose Allah është e mastanin trupin e vetë, ata në qenien e vetë i ka shni krejt. Qenien e vetë i ka shni. Edhe shejtanat, edhe njerëzit, edhe këtë. A është e mundësish me kjo? Ja, edhe kjo është. Allah së në nuk është shejtanat në qenien e vetë. Po Allah ka kërju, kanë Allah alem jetë në shejen, kanë Allah s'ka pas kusha heqë. Edhe ka kërju, edhe e shpjash. Për këti të vëndë para është lapsi, disa ka në arshi. Allah alem ikhtilat me të tjetara, Allah së në ka kërju lapsin, ka thonë shkruj, ka thonë shka në shkruj, qka do të do dhe dhe në pjane. Kjo është dhalim për dhe thonë. Që ka kërjeta prej kërjeta në para është pase arshi, pase lapsi. Disa ka në arshi, disa ka në lapsi. Kjo është dhalim edhe për ati e të tapa, vin krijesa pandad Allah subhanahu ka krijuar Allah është mbi arsh. Shukret, ka hadithin sahih Muslim. Ne kemi krijuar Ademin në formën e vet. Allah që e ka krijuar. Çish do? Disa kanë dash a nuk ka për gjason. Çka me du temia ka thonë se ka krijuar në formën e vet, jo po fotografinë e tij, ka për qëllimin cilësitë e tij. Domethënë ka thonë cilësi njeriu që ka të vetat, ama Allah i ka për gjithmonë njerëzit i kanë përkosisht. Një vërdit se djetarë ka thonë, jo, për shak hadith i vazhdan, خلق الله آدم في صورتي وصورته 60 ذراعا. هذا جاتسيتي هذا فوتوغرافيتي هاش جازرت كت. لما تام اقاش ضمن اكا كريوه سنجون عرب الليوت اكا كريوه آدم في صورتي تشكيا فرعيمري هيا disa kanë thonë se këthej tek Allah subhanahu wa taala. Jo. Këthejet në vetë Ademin e ka krijuar fotografi Ibn Adem ashtu, Ibn Birën Ademit. Dhe thonë këtë njerëzit fotografinë e Ademit. Dhe thonë njerëzit nuk kanë ndryshuar çish u kanë Ademi alayhis salam dysi edhe na i kemi dysi.
kemi ndryshu, domethënë nuk ka pasën zhvillim çka thonë këto biologë që kanë dhënë sikur Darwini. Domethënë janë majmonë tani kanë ndryshu. Jo. Ka njeri sukur kon Adem alayhis salam, me çfarë kritik që ashtu edhe njeri sotë kanë ndryshuar. Khalaqna Adama fi surati ala surati من كريمنا لا تشخص في شيء صديم عليه السلام. إذا كريوة دي أديم كذا كان عارفة كيف تشخص رفينا ديما وسأد قاربة تدعيم عليه السلام في سورة إذا مثلا فوزاتين شخص تدعيم تشخص رفيكم كريونا كان شو ديم كذا وطول 60 ذراعا هذا جاسياتنا جازت كود ده مثلا تكي بر أمري هيا بقلة بر أديم عليه السلام فنا يستيقظ تكي بيسة أنباسنا حديثة وطوله 60 ذراعا حديث عن البخاري هذا جاسية جازت كود أكاب بقازان سانستوبول پر آدم عليه السلام تشكي پر أمري يا پر الله سبحانه وتعالى إذا كان مدينة الشيخ الباني في هذه السلسلة حديث صحيحة. قالوا كيبان كثيرة فرقانا فبس فرقان علماء مثلا نقف أين وقفوا دار من شتكون دار بيضاء بينما تشيش الرصيفة والله دس مليون يري أشمومية نيت على الفترة مستيام تشيش ليه تشتغل سوبر كاليندا مستيفون كتشيش تهيج أما مسألة فرقة الناس اللي جاني تديكوش تستيقوا عقيدة شاعرة طولها فينا مسفن من جوا هيج مسفن من جوا تخوضي تلس بيلون كتشيشته فشكاك سا اي ام دي هيج هذا بسا يجالي نقدر نسدد ديكوش بمامي لمسان دشكاك سا هيج يا مامي لي على الفطرة ناتيرون تنا كريو الله ساتيا هابش ناتيرون شكا كون كريه سا اي ابريش ناتيرون شكا كريو الله سبحانه وتعالى فسان Prandaj nëse çështë fiqhit ka problem shkon insan të çdo hoç pa marrë parasysh, përveç se është një hoç I cili është bidatxhi edhe tjerë bidatën e vet. Ta hoçi nuk shkon me mësuar për shkak se ai ban bidatxhi edhe ndonë e vet, sikur është drejt në akide dhe këtë. Ama jo, nëse insan për shembull fiqh s'është problem shkon nga të çfarë do hoxha, tjerë edhe nuk I tjerë njerëz, çka të mban dhon si më vonë. Mëson edhe u kri puna. Tek të hodë Allahu mësohet kështu kanë thënë ulema. Edhe në çështjet e hadithit, nëse dikush e bën rivayet në zinxhirin e hadithit, e bën një rivayet hadith, edhe ai njeri është bidatxhi طبعا العلماء نصف حديث فلق بالبداية نتينا نصف حديث عليكم السلام ورحمة الله وبركاته نصف حديث الدكمان بداية نتي سمية حديث يأتي ألا بسنش نيري استشارتي غيري سا أيش بداجي كبداية أما نصف حديث أشلال بداية نتي مية حديث يأتي ألا بسنش بداجي أما نصف حديث الدكمان بداية نتينا أثار نق مية حديث يأتي ألا نشست حديث التقاضي طاق كان طاسا كويس حكومة نشست حديث ها؟ الله inshallah kan edhe pse u kriju tokë edhe dësia deri në ditën e Kiametit ka dëruar. Po edhe në xhenet që shkojnë në xhenet, do atëra ai di shumë ka deri që shkojnë ndova në ato njerëz që të përgjigjen. كيف الله سبحانه وله علم سابق بريتيكي الله سبحانه وتعالى عليم عاشي دي ترشاق من دود presa atë hekuj ka kriju njerëve deri në fund sa është me xhennetin e tij dhe çka ka më dhënë sintë person për çka I ka kanë xhennet në xhenem se mes për xhenem këtë ka ditë ilmu sabik dituri ka përpasme jo pse ai ka urdhnuar të pas kujdes jo pse ai ka urdhnuar ai ka ditë se çka ka më vepru ka thonë ki filani ka më vepru kështu jo pse ka obligu ona ka thonë ka më lënë klirën to e mo ki ka më vepru kështu e për cilësisë atina që ai ka më edin e ka shkruar që ka më vepru kështu e për më të prum ti argument se ai ka mund të çdo njonin me kriju edhe në fund xhennet në xhenem pa që në dunjë hiç pa dunjë hiç me thonë se ti ke pas me punu kështu ama njëri sa kish me thonë jo Allah subhanahu ka bëu Allah mund të më kishte lënë mund dunjën s'kisha punu kështu ama Allah se ka shkruar që ka më vepru e del edhe prapë ka në dunjën që me kanë hujjatun ala nas me kanë argument kundra njeriu vetën vetë me thonë që unë kam ditë se kemë vepru ti I po kam futur në xhenem tie e kam ditë se kemë kanë xhenem ti kam lënë prapë lirë tokë ti ke vepru çështë që kam ditë ona me thonë kesh argument kundra njeriu dituria Allah subhanahu wa taala Shumë thonë se edhe në xhenet që mësohet me pojë njerëz të kenë ditë كيف بيتك الله علم سابق Në xheneti është një pakufishëm nuk ka kohë caktuar që ai pakufi për gjithmonë Qashtu është ilmi Allah o paku fi hiç. Po atë shumë vjen se Allah I të di shumë edhe veprimit që do të bëj. Allah s'e përcakton të gjëra, vallahu, çka është qadar? Çka Allah s'e përcakton. Allah s'e ka ditë se çka kanë me bëu personat. Ai për vetë, nëse edhe vetë di shumë atë se çka do të bëj. Çka do të bëj? Çka do të bëjnë njerëzit? Ai ka mund ligjet.
ai di se çka bën me punën e vet. Apo kupton? S'ka nevojë që shka me ditë ai vetë, po kështu. Pyetja është e pasaqë. Allah policia para kufune, para asuna policia. Allah s'faj ka caktuar se çka do të bëjë. Se punat e njerit është lidh me gjykimin e Allahut subhanahu wa taala. Pelani ka me punu çështë, Allah s'ma ka me gjyku çështë, puna ka me bëu çështë. Pastaj se puna e njerit është ngost me gjykimin e Allahut subhanahu wa taala, për shkak se ai jeton to për çfarë. Për shkak se Allah ka kriju تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. فاندريمي مغرية تكون الله تسلم دورا تسلت الله كفر من دورا أتسلت أشوتية بيده الملك وهو على كل شيء قدير. هذا يقوم في لكم جدجان الذي خلق الموت والحياة لتلك كريوية أرتيكا ليبلوكم أيكم أحسن عملا. يشيشوا يوا ألم يكرهوا ستفضل يوا كما كنتم ما كنيا. فشان كريو فرقونا أن يريد عشت الذي لا يشكي من الله سبحانه وتعالى يوم القيامة. نيكت كل ما شاء الله يبدو مثلا زميل تسيكم مثل تمير منه. تمام. تسيجي بسقوله إذا كنت كش يقال الله إنك ما تركش مثلا كشو إذا ما بيتار Përmendalu prej asaj të keqe. Pra di çfarë vron ajo ashtu. E kupton? Ti pa për çfarë ka thuar këto? Kur'ani ka thuar, çitem në post të pas Kur'ani dhe mund të asaj të keqe. As problemi këtu. Allah subhanahu krijon shar. Allah subhanahu është krijuesi I mirë për të keqen. Çështë e qadir, është Allah subhanahu ka krijuar. A krijon Allah në insan çka ka shar. Kjo është ndjenja e rizës krijon Allah subhanahu në insan çka ka shar. Ka krijuar Allah se çka ka khajr, atë asaj bën të shar. Ka kriju Allah, atë asaj ka ndalu. Ka kriju rrushën është khajr me hangra, me ka ndalu me ba alkohol, me pije. Pra, si dëgja, ka kriju teon, për teot ka dame, për tetën ko ka të mira, cili mëtojnë I bledh, ato mikrobe, që ka thënë, na nuk I kemi ditë, për shkenjë, që ka pëta ta shte, na kina besim këtë qështja, I cili mbledh mikrobe, që ka nuk I bledhin gjanat e tjera, o këtën smicina të për rrugë, ku hanë, ku rrit. Që ka nuk I mbledh në një kopsh tjetër. Në ka kriju khajr për ditën kohën, për çati kharit mund të bëj shar, e për çati sherrat ka ndalu Allah subhanahu. Mi po ja shtriu si keqës të mira. Allah subhanahu wa taala kur të njëri ka humbur me fjalë kohë. E ka mbuën e gotën çto. Edhe ka marr gotën edhe të fjalë. A ka dashur Allahu që me fjalë kohë. Ka dashur Allah subhanahu wa taala me fjalë kohë. Në çështja është, do të thonë në arabe ka fjalën habba, edhe yuridu, arada, fulla, edhe dashuri. Vullneti Allahu ka thënë لما كان مقال يوموا سبابوسينا الله تشوهد كراي مقال يوموا تسكابوسينا لو كبرشان طيب مون في ست كم كلام زيادة إذا كنت ما دريك مو faktikisht janë po ban dhunë mua të të shani lirë të më kanon lirë të ngrejnë gotën ama ma kanë dalu I njëjt o lillahi l-mathalu l-ala për shembull një mësus ashtë në shkollë Një ndonë si përdoj mëson Në fond ndonë si s'po mëson Vëllnet Mësusi me vëllnetin e vetë Aje pjavë në në tresh Aje mundet mjavë në pesh Po pjavë në në tresh Po ko që pesh që me morë ndonë si ti Mi po pjavë në në tresh Për shak se s'po mëson ndonë si Aje s'po dan Aje ka të lije Dash mëson Ndonë si Po e në tresh Mi po ko mund si mjavë në pesh Si hish për vetë ndonë si Ani pësë dhe Që një pesh Ja Me ka një drejt Ja në një tresh ati S'po da Amo pëlqimi I mësusës Apo I mësusës As që ajë në konë pesët ajë. Ajë përqenë, dhe me thonë, le trejshin për nuk e danë. Edhe nën trejshin për nuk e danë. Allah të vëtë ala, të lejon me pjakollë për nuk e përqenë. Se ta kanë dalu, po për me konë të I lirë, ka leju. Ta ka thonë fuqin me ngrej. E të mirën atë keqen. Pra, që edhe ka thonë, që qështë ka kaderije, që ka thonë për jësë me në kaderije janë me gjusë fil islam. Ka thonë, se putisat e umejt e tem janë kaderije. Edhe gjëverija disa që kanë thonë se Allah subhanahu wa taala nuk I den gjana që ka ndodhen as keqen as mirën keq janë prej njeri çka po nani jo ka thonë çka është e mira është prej Allahut çka është e keqe është prej njeri keqen e ban njeri vetë keq s'ka lidhje Allah sa as nuk e din që njeri çka ka thonë e kanë mu diturinë Allah subhanahu wa taala
rëzani më gjusë me ata, rëzani me gjusë me ata, nëli kaderi. Kaderia për e thirë në te, se potistën. Kënë pëtat në islam. Dhe që, kushën ka shnitët më po mua, Krishtar, ati me gjusë, gjerë protest. Po me ti kujtë o konë? Po thotë ke kaderia nuk është prej Zotit i keqja. E keqja është prej shetanit, në dëgjaj akide atyve e prisht. Ka prej shetanit, a shetanit ka shnit. Ka, pra Allahu ka dash me konë muslimanën, ta po Allahu ka dash ti me konë musliman, po shetanit ka dash me konë ti. Gjerë protest, po i thotë ki kaderia. Thotë ki, pra unë jam në ata më të fortin. Allah i ka dash me konë musliman, shetanit ka dash me konë gjerë protest. Pra shetani më i fort, ka thonë jam më të fortin. Akide e prisht aty në pra, që t'njëzit të rrungës drejt. Jo, Allah su ka kërku, është e përqymi, aj e gën, edhe ka qëtë që ti me kanë musliman, po ti ke refuzue, Allah me vullnetin e ti e bon krishtar, ose e bon protest, e ma këtë Allah nuk është e përqymi puna juve. Me vullnetin e ti, mësë me pasër e ka mujtë përqymi e zërë. Me vullnetin e ti, që ti ke zgjedh, atë mësi që ti ke zgjedh, Allah ta ka dhanën, aj, ka dhanën, për shak se ti kërkohet, për me kanë ti lirë, me mbërhinja kanë, me kanë që Allah, për me konë Allah i të rejtë në këtë ratë, e ka bëmë. Apo një rast tjetër, i ka hup njonit një teve. Edhe ka shku i ka thonë ati shekhit e për e kaderive. E thonë, ban dua që të më kthejt devja, më ka hup, më kam vjedh. Që ka ndër me devja, ka shua e dur, ka thonë a zërë. Ti ke dash që vjedh, mës me hup devja. E devja ka hup, pra ktheja devën. Ka thonë aj, beduinja, araf, i tjesht njën, ka thonë nuk duhen, që jam zërë për duan tane. Ti pëthuë se Allahu ka dash mos më vjedh ajo mos më hup devja ka hupën e që dash pëthuë e zët ti s'ke dash me hupën për këtheja devën masi që ka hup ka thamë që tash Allahu dënë me këti devën po ajë që këtë devja ka hup praks mundet me këti pra që jam zët për doan tema unë jam nevojshim për një që e kupton që Allahu kur dënë këthejt edhe devja edhe me vullnetin Allahu edhe hupën e këthejt a kupton ka thamë që jam zëtën për doan tane lejet, për shak se Allah dënë më këti devja, se në këllim s'ka dash Allah s'ka dash që t'hum devja, s'ka dash me hum devja më hupi, që ta shpëtuhet nëse ti dënë, Allah po dënë më këti devja, po prap devja s'ktheje. Ka të shjam zatën, po qëndrimi e licionetit është, që kjo është vullneti Allah subhanahu wa taala ka dash Allah me hum devja, që ka përqyje. Qa? Qa Allah shpak për në që shte problematika, Të apo të shkak njeriu për disa. Po, për shkak se si lirë në tokë. Pra ai për shkak njerëzit. Në një hadith Allah fala mudilla. Kana uzan Allah s'ka uzu. Hadithi pejgamberit edhe në ajet Kur'an. Alhamdulillah në Kur'an. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Falënderimi ta kanë Allahut i cili na udhëzoi. Edhe s'm kishmi mujt më udhëzu sikur mos kishte dashur Allah. Po për shkak se na kemi kërku interesant. Na jemi interesuar mbasi që Allah ka zbritur në Kur'an, Allah na ka udhëzuar. Ama ai tjetër se asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaq. Ona do t'i humbi nga rruga ato të cilat janë kryenëç në to pa kurrë far drejta. Allah i humb kur bona të kryenëç në to s'doj. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Nëse shohin çdo ajet ato nuk besojnë. S'doj me kuptuar. وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا هذا كره شوي من روغنا داي سمار من روغ دايتا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا هذا كره شوي روغنا غابوما أتامر من روغ دايتا ترى الله سيشتا يشفر روغ دايتا بيقولوا إن الله كان دنا وزن كان دنا يشفر روغ دايتا فكان وزن أتا يصير دمج روغنا دايتا هذا يشفر روغ أتا يصير نوغ شف أيه الله نوغ بسم الشيخ أيضا إذا الشيخ روغنا دريت إذا نوك مار الشيخ روغنا كيس إذا مار شيخنا الشيخ الله في روغنا دريت فرا بناتي الله سبحانه وتعالى مين فنوك أفرشين مين تكو تأتيك تشجع ساي كاكوكوي الله سكاداس نعمنا هذا مين فا يا كادون فون بس شيء كاكوكان مين بس كافرشي الله مين فا أي ما سيبك كاكوكان نوك بسنا يجد يعني نوك لنا روغنا دريت كلاشا هذا روغنا كيس يفعل الله سبحانه Në ka Allah shon jap atina çfarë ka bë. Po. Edo hajrën jap hajrën, edo sherrën, jap sherrën. Jap sherrën ni po nuk e përcjell ata. Ni po shpreh Allah subhanahu wa taala. كما عقيدة أن تؤمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. من كيف سبحان الله. شكرا شر حديث كما punu njëri punë xhenetit të tërë në kot, dhe kama punu punë xhenemit dhe kama hin xhenem. Ose kama punu punë xhenemit të tërë vdekja e tij në kot. Edhe kama fillu me punu punë xhenetit dhe kama hin xhenem.
Inshallah, sa ka dikush që ka me vejtë. Kështë me dhe për gjimëtja. Se një musliman që një person bën dua për me vla drejtë, për një vla drejtë bën dua për me uzu Allah. Edhe uzohet e një. Për shembull, është përdimi një që kur ti në të shku, se ti sajnë dua jote, se vetë që ja ju. Në që kur ti në të shku në me të stilë, dhe dhe që kur në të zbojnë dua. Allah subhanahu wa ta'ala s'pat blen ka inshallah s'ka më pas dua fi davet ata. إذا كنت دعاية أذتيرة فشاف من رأى منكم منكرا فليغير بيده فإن لم يستطع فبلسانه وإن لم يستطع فبقلبه وذلك ضعف الإيمان. شاشتها وظيم الكون فيها الله وظيم الكون الأمير وظنودي كان كون الأمير شاشتها شو ما ماضى نستعم شاشتها شو ما ماضى إن عبيد الصلاة قال أصل تطلع الكون الأمير أن دلول الدايكيت أرسل الله سبحانه وتعالى كما زبري dënimin mbi juve, e ma një njëri juve kam të bëndo e Allah s'kana nuk e pranë në bëndo atina. Është qështë e shumë. Ka hi islami në përvende pashkil ushtari muslima, ushtria islamen në të tokë, vish me dare, man trektare. Edhe Allah ka vëllë asër, inna l'insana lefi khusr, pashakohën, njëri ju është në humbë, illa alladhina amanu wa amilu salihat, përveç ati që kanë besua, edhe kanë punu punë të mira, وتواصوا بالآمن وعملوا الصالح وتواصوا بالحق هذا كان كشيضون يعني تيرا قوم تميرا من برقيتا وتواصوا بالصبر هذا كان كشيضون يعني تيرا ببودرم الله يخلق بيت كتر قوش تسلو كتر فتير مسلمان يقدم إن شاء الله كما كان عرض نعمية المسلمان كما كان نكونون بسوا الله سبحانه وتعالى بسيمة تكون في فرمان عقيدة طاسة سليمة që s'ka prit Kur'anin dhe Sunnet, që ashtu që ka ardhur tek pejgamberi sa sa çishë ka shpjeguar pejgamberi sahabët, që kanë shpjeguar sahabët tabi'in dhe tabi'in, atba'u tabi'in, për që janë më ulemat e parë që kanë aqide. Ja. Wa amilu salihat. Punë mira. Nuk është punë e mirë vallazë që të kur është dikan anë punoni punë mirë. Çdo gjë që ta shef, si një aty e mirë, në thonë është e mirë. Ja. Punë e mirë ka dy kushte. Po dhe ibn Iyadi kanë dy kushte. Ka nuk dikush apo kanë dikush në Kur'an edhe në Sunet që ka marrë. Jo për ato me kanë ikhlasi, sinceriteti me kanë vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala, nuk kërkon të nasi që të punë. Se sa i thot punë mirë. Një kusht me pas puna. Janë në çdo dikush, mizan. Matje, e çet punën në çato dia. Si ta me që të dikushte, i thue punë e mirë. Si ka që të dikushte, thue së shpunë e mirë. Shumë thjesht. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بربه أحدا. الله سبحانه سورة الكهف. كوش شبرسام تقيم مع الله سبحانه وتعالى. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. يدخلان بوم ثميرة هذا مستلوت الله سبحانه ولا يشرك بربه أحدا. هذا مستبان شسري لما كان مستبانت بونا për dikant tjetër se bën shirk kurvia shirk përsia fatski puna shkoj puna ti për me kon punë mirë çka po dashka ولا يشرك بربه أحدا nuk e shasëran Allah son çat punën e tij dikant tjetër të bëj punën ana për Allah në madhe për filanin e tusha për me kon punë mirë çka kusht ولا يشرك بربه أحدا Allah subhanahu wa ta'ala nuk i shasëran Allah son punën e tij punën e tij nuk e shëshëron dikant me Allah, është vetëm për Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe hadithi pejgamberit Allahu nuk pranon punë tjetër, punë e cila nuk është. Pranon vetëm punën e cila është për Allah subhanahu wa ta'ala, khalisan lillah, liwajhi Allah, hadith, e cila vetëm për hir ftyrës Allah subhanahu wa ta'ala, bëri kënaqësinë Allah subhanahu wa ta'ala. Është kjo kushti i parë. Kushti i dytë është me kanën në rrugën në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe gjeneratave të para për mi thonë një punë e mirë. Është punë e mirë, shqyqojmë kush ka punu me ata. Nëse kanë punu të parë, që këtë është punë e mirë. Nëse s'ka punu, ka qitë për mejnë e zikosh. Shemull, shumë shkurt, njani është quë. Për falë namaz, e mo i sinqert të punën e tina, shumë i sinqert. Vetëm për Allah subhanahu wa ta'ala është qumë i falë farë të drejkës 5 recate, e mo sinqert shumë 5 recate. Qka bu me punën e tina? Punën e tina është batil, badjava sinceriteti atina. I kota sinceriteti atina.
Nuk ka bo për si e fasfi. 5 recati ka falë në fard, vetëm për Allah subhanahu wa ta'ala. I sinqert të konë ata, ama puna e tij është e kohë. Pse? Nuk ka në Kur'an, ka as 4 as 5 për drejkën, ama ka në sunnet, pejgamberi ka punë qështë. Për më konë punë e mirë ati më ju pranu drejka, dhe të më konë edhe sinqert edhe 4 recate drejka. Ja 5. Ose i ka bo atë kondërtën. Që e ka falë drejkën 4 recate pa, në sunnet të manë në vend që i ka falë pejgamberi s.a.s. ama njëtën kohë e ka bo me pa këshia. Shka ndodhe me punën atë. Nuk është e sinqert, pa puna atina bashkë ka shkua. Dhe me thamë që të dikush se për t'ja nesh punës, atë janë është punë e mirë. Dhe me thamë, rrugën e Allah subhanahu wa taala i ka nuk të kushet, në besuën Allah subhanahu wa taala, në punu punë të mira, në udhëzue të vërtejta. Kur'an e Sunet. Urdhën pra, e të këmë hadithin që dajmë të dash me shpjegua, similisht në punën e mirë dhe në punën e keqe. Me urdhnuan punën e mirë, është obligim i çdo muslimani. Është obligim i çdo muslimani. Waltakum minkum ummatun yad'una ila al-khayr. Dhe tjetë për ju një grupë, që në tiren, disa të në umma, këtë me të pejgamberi s.a.s. Disa të në është fardul kifaja, për një popull, dhe me thonë për musliman krejt, nëse qohet një pjesë musliman me davet, kryet, disa të në për çdo musliman. Me thonë për çdo musliman, më në minkum munkaran, kush është njoni për ju një të kjesë le të nërën në kjesë, është obligimi çdo muslimani. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Tirën punë të mira, ndalojnë nga keqja e urdhërojnë punë të mira. Allah subhanahu wa taala. Në këtë jetën tjetër ka thonë kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Jeni populli më i zgjedhur se popullit e tjerë. Por ndani punën e mirë, po ndaloni nga puna e keqe, edhe çka bani? Po besoni Allah subhanahu wa taala. Rëndësia e urdhënimit punë të mirë, ndalimit nga e keqja shihet që këta jetë vëllazëri e ka përmend Allah subhanahu para besimit. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Tretën e ka shtia besimin. Për çka ka rëndësia? Sa është rëndësishme me urdhën punë. Tjetër. Çto kanë kuntum ishit, ka me fjalën kuntum. Në gjuhën arabe fjala kuntum ishit, kuntum ka vjen edhe me kuptim sirtum u banat. Jo ishit. Fjala në gjuhë është kuntum ishit. E më ndonjë herë vjen në kuptim u banat kur. Waltakum minkum ummat. U banat populli më i mirë, por urdhani punën e mirë, po ndaloni nga keqja dhe përbesoni Allah subhanahu. Se përbesoni Allah subhanahu wa taala. U banat populli më i mirë që tash kur waltakum minkum ummatun yad'una ila al-khair. Kur punut me çka jetën, dhe tjetë për ju një grup i cili të urdhnon punën e mirë, ndalon nga e keqja. Kur punut me çka, u banat kuntum khayra. Sirtum khayra ummatin ukhra. U banat populli më i mirë. Që kjo është puna e David, pejgamberi ka përmendur që ton tre shkallë. Men ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi. Fa in lam yastati' fa bi lisanihi wa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika dha'f. Kush e shef dikush ditë keqja, le ta ndryshon me dorë. Shkan me dorë, me fuqi. Me fuqi. Shef një herë për shembull, këta në këtë çështë shumë herë po gabojnë njerëz. E shef dikan tu pi afkar. Edhe për shef që ti nësi mund është mja hek me dorë që ti. Edhe ja hek në zakë. Këta urdhun punën e mirë në këqitë. Që kja është e kërkume në që këta do të me përnu me dy qështë. Do të me mendu me dy qështë. Masë që thojnë a shka del. Andalët a i prej alkoholit, krejt, apo të qohet ma kanë e me një grupë vetën e bohan të lovishë. Ja bëhet të lovi shumë e keqë. Një kryetar, krishtar për shembull, Maqedoni për dikush për me një kërë Glugorovit, është kafir, po ban zullum musliman, o që me mitë, e masane keqë musliman të hekin për asojna, qka po del? A e po do me të keqën me hek me dorë, ama 100.000 këshia ma sasaj për dalin për një musliman. Në me thoni, në qitani me dorë do të me këshi, edhe nëse ki mundësi ndë një herë me ndalë me dorë, a ki me gjende mi dalë asajna. Mas asaj shka pason. Nëse pason, mas asaj me e mirë, atër e ban me dorë. Nëse nuk pason, mas asaj e mirë, edhe pse ki mundësi di kam është i do, ki mundësi mi alërgu, mëse lërgose në bas asajna del shumë me keqë për musliman, pra ti nuk je obligushim këtë rast me dorë.
do të më shiju të dy gjëra në këtë rast, në çket pikën e parë. Fel lem yastati të bilisani, nëse s'ka mundësi me atë me dorë, do të thonë nuk ka mundësi as me atë as me këtë. Atë më shka. Me gojë. A shef dikon flet me gojë. Mos vjen, do të thonë ud'u ila sabili rabbika bil maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya hasan. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. فالمثال يكون شيء دناية شكرمان سجاباي فالمثال مش مس قبل ناية تر الروج نزاتان نورتي منشوري تا ولكن بني هار الشاب نرفوزة حكمة تصيد حكمة مبنون زدغان بيننا لا نسى الشاب مبوسي شما مير مفول فول مبوسي نسى الشاب بني هار me nervoz është me fol është më e mirë atë fol me nervoz dhe me thonë me kanë me një fjallë psikolog tim gjatë davetit me kanë psikolog kur e shef që është puna më e mirë me fol me nervoz kur është me të but fol me të but atë që kja është hikmet ومن أوتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا كويت يزدان حكمتي كثان الله سبحانه وتعالى يزدان فرتي يزدان غنتيش مماوة والموعظة الحسنة إذا ما كشيمة ميرا كيف që kjo është me gojë s'ka po thota pejgamberin hadith shpjegojmë këtë ajet në Kur'an ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan nëse polimizon ti me ata polimizon atë që është më mirë çka është më mirë po tani po kjo është me gojë wa illam yastati nëse s'ka mundësia të bi qalbi وذلك ضعف الإيمان أثرنا زي kjo është çështja e fundit po të njëjtën kohë do të punu bashkë me ata me bo dua me atë kjo është me zemër me urrejt punën e këtë çka e banaj edhe me bo dua me atë për atë Allahu më di o Zot uzoj me dash Allahu subhanahu wa taala me pranu donati pra ti e bo shkak se ti ditë para se mund e ke bo me që ta tretën ti shkruat ajo ozinja tina shukon me pasozu në rrugën e drejtë me gojë se e ka arrit qëllimet me këta me rasi e ka arrit qëllimin se në çfarë mënyre e ka arrit qëllimin davetit atina. Kjo është shumë e rëndësishme davetit, po Zot na harruna.